Ka ndërruar jetë Pjerin Sheldija në moshën 85 vjeçare, një prej piktorëve më të shuar të Shkodrës dhe Shqipërisë ndër vite. Gjurmët e Sheldis sot janë në 36 kisha e kuvënde në vendin ton, Kosovë, Maltëzi, Italië deri në Angli dhe madje tre pikturat e tij sot janë të ekspozuara në Vatikan. Në kishën franciskane në Shkodër ju dha lam të mira Michelangelos së Shkodrës. Pjesëmarrës në këtë ceremoni ishin qytetarë të shumë dhe personalitete të artit dhe politikës, të cilët vlerësuan lart kontributin e tij, por edhe dimensionin human të këtij personazhi të rrall. Njeri i madh i rrall, por është njeri i madh. Pjerini në si strukturë, si njeri, si trunë, si edukat, si kulturë, e ka ka njeri, unë kam mësu për veti shumë për ti, po edhe kush ka ndajmet e, kush e ka rrethu. Përveç veprës madhe që ka lanë mrapa, e ai ka ka një njeri që ka punu me ndjetin e mirë për me lanë veprën e ti, po me lanë shpirtin e ti në përmurit e kishave, në statuit e kishave, e artit ti diftonë. Pra, ta në zona vërjut, e dherë për jashtë shtetit, e dherë në Kosovë, ka punu pa interes, pa pretendu për pare, pa pretendu me ka një shpërblim, vetëse me bujt e me hangër bukën e kuvendit ku ka shku. E, unë kam ndaj shumë me te, e kam ndaj vujtjet e ti shpirtnore që ka pasen në komunizm, që ka njëri që a ka në rujt për i kujshive ti, që po karanë si me dhe në emna, njërë që e kanë majt në nënvëshgim, që e kanë padit gumetet partijës, që e kanë thirë disa herë, që e kanë detyru me vunë letra në dertë kishë, skura mëllë kisha, me përdhoni, për mirë po, kjo e ka njëri, ka që malë, e ka që meqë, se ka ditë një ushman, e me dalë për i këtune zonave, me të mira, me fjallë të mira. Një nga artistët më të mëjtë të qytetit të Shkodrës, i cili na la një pasuri shumë të vyër, të çmuar, dhe na la dhe një mesazh, atë të dashurisë për jetën, për familjen, për Zotin. Kështu që unë dua përmes këtij mesazhi të ngushëlloj familjen Sheldija, Zoti i dhaf shnet të gjithë antarëve të saj, por edhe njëkohësisht një mesazh tjetër i cili i përket qytetit të Shkodrës që të ruajmë këto artistë nëpërmjet pasurisë së tyre, të cilët na lanë një trashëgimi shumë të madhe për këtë qytet. Një mësues shumë i përkushtuar në lëndën e vet, por edhe në përkushtimin e tij si mësues në të gjithë drejtimet. Dhe përkushtimi i tij ka vazhduar me pikturën, me vizatimin gjithë jetën e vet dhe për më tepër në kontributin që dha për pikturat në kishat e qytetit, po edhe e fshatrave. Kontributin më të madh dha te kisha franciskane, ku edhe të gjithë muret e kishës janë të pikturume me dorën e ti, pa tjetër me afreske shumë të për masave të mëlaja, të cilat do të meten të përjetëshme duke në lanë kujtimin e ti, dorën e ti dhe veprën e ti. Njëri i cili për mëndëmimin tëm i ka pas shok të rralë. Vepra ti, puna ti, qytetaria, janë pasqyru në të gjithë aktivitetin, jo vetëm të ti, o të zojës Marijes, të cilën e kam pas shoqe fakultetit, që gëzon një respekt të jashtëzakonshëm, dhe të fëmijëve të ti. Shkodra marë do të kujtoj më nerë, me mirënjohje, mësusin e palodhur, piktorin, dashamirin, qytetarin mirë. Kush është në paqë i dashëm të rinë. Për kontributin e dhënë, Papa Benedikti i 16 e ka nderuar Sheldin me distiktivin e kryqit të shenjtë për kishën dhe për papën, ndërsa shteti shqiptare ka dekoruar me urdhrin në infrashëri klasit të parë, të dytë dhe të tretë.